Mirëmbrëma miq, Berisha sot nuk ka pranuar të paraqitet përpara gjykatës për krimet e rënda, duke u justifikuar me kushtetutën dhe kanë shkuar avokatët e tij, të cilët kanë deklaruar që duhet të njihen një herë me dosjen, pastaj do procedojnë. Për të parë se si shikohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithë këto ngjarje që kanë ndodhur kohët e fundit, un kam këtu opinionistin Ilir Demaliaj via Skype nga Shtetet e Bashkuara. Ilir, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë, to është njerëz gjenem. Atëherë, Berisha nuk ka pranuar të paraqitet në GJKO me justifikimin që është antikushtetues, antiligjore dhe ka çuar gjykatësit e tij, të cilët kanë deklaruar që do njihen me materialin dhe vetëm pastaj mund të procedojnë nga ana ligjore. Të ngjak jo një çik si ato njoftimet për divorc ku i çohet letra e njoftimit që hajde në gjykata i shmanget mos ta marri letrën e njoftimit se ka do ta zgjasi sa më shumë atë, apo e shikon si një tentativë të Berishës për vendosjen e shtetit ligjor dhe të rregullave? Nëse ka një njeri që ka thyr rregullat dhe shtetin ligjor dhe që e ka boç pa qavur e shtetin, është Sali Berisha. Duke fillu qyngra 92-shin, me 95-ën, me 96-ën, me 97-ën, me gjitha. Mi po këtu kemi një problem, si shtetë, që ne nuk kemi akoma shtetin funksional të drejtës dhe respektin për ligjin, edhe si qytetar, edhe si qytetar. Nuk ka vend botë që ti përtasësh për ligjin. Kam pa me sytë e mi, kur kam qenë të janë, që njërës që i nalitin të mëndë, policët tutën lidhet sepse nuk ka autoritet se qarë është polici, është përfaqësu si ligjë. Pra, nuk respektohet ligjë dhe policë ngejtet sepse a i nesër ka një mik, ka një kjo dhe e bo policën letë. Delë, ose e policën nga përna. Shë që këtu ne jemi në një gjëndje primitive shtetëpër. Nuk ka rësi kushi. Ligji është mbi gjithë. Tu, Donald Trumpi, e dinte që po mos shkon të në New York, a i do të mire me të fotës. Dhe shkoj, i bon dhe atë shatë foto që duhet kisi i pandehur, ja qitën edhe media, pas ta e gjenë njërë dhe dhe bëjnë gjukimin lirë. Ku shështë sa liberisht, a që më te për njëri që ka qenë ministrë shtetë, presidenti shtetë, dhe më kërë ka qenë një ju që duhet ishte, që ka apliku vendosjen e ligjit, kërë nuk ka ligjit drejta pa drejtë. Edhe këtu, edhe kur të arrestojnë, të thonë, mos thuj asë një fjallë, sepse u shfardoj që të thukash, do tjetë kundra të të gjyjtë, gjyjtë, e është të që vendosë. Dali si fa fajshëm, dali si fajshëm, pjesër ishtë fajshëm, por nuk kje ti që nuk i bindesh ligjit. Vitë më arrestojnë mu polici, këtu do t'i thejmë, ja, do më se t'kam bojë gjo. Të kapi për s'ka fjarësht, shtetë demokratikë, të kapi për s'ka fjarësht, vendet e ka dore dhe të qojnë mësë një, edhe do t'gjohë shqarës dhe për këtë i rezistan policisë. Pra, kush është të një bërishtë? Që nuk i bitë të t'i. A kemi në drejtësi plotë? A kemi në drejtësi funksionalë? Këto janë e sapë tjera. Problemi është që edhe kjo t'i bënë Sali Berisha tani, është si munges e funksionimit drejtsis, si munges e frykës drejtsis për të fort, si munges e frykës drejtsis për pushtetarë. Dhe nuk bëhet fjallë vetëm për Sali Berishën, bëhet fjallë për gjithë. Për gjithë. Kush janë këta, më rëzotri? Kush janë këta? Këta janë ata që kanë... Demalia, një minutë. Deri tani kanë shkuar 10 funksionarë të PS-s, kanë shkuar me këmbët e veta në burgë, dhe nuk kanë bërë fjalë. Ky është që fillon e bërtetë, dhe thotë do organizojmë protesta, demonstrata. Ky do organizoj lesht e hamamit, në falë për gjuhën. Qa do organizoj ky më? Nuk i shkon mrapa asë njëri më. I ka njëllë vetëm... Jo, mund s'pau i shkon mrapa dhe Tritan Sheu, kam thënë që do t'i shkon mrapa. Qim feka, që del dhe kërcënon të lizur, pa mërësisë të unë për Arbek Raj, nuk kam zerë respekt. Biles unë kam thënë që Arbek Raj do t'jetë në tim për vilën që ka ke gjiri lalëzit. Aty ku është të kuesru sot Vila Berishës, aty ku është Vila Ilirmetës, këpëto njërëzit kanë sy. Pra, unë për, jo respekt, po Arbek Rajën është nga atoj që a i duhet
të pastrohe kënë fillim. Po është këtë Berishti i ka majtë. Është i pasër, e ka kalu vetingun, mos ki frikë, e ka kalu vetingun, kraja dhe e ka justifiku vilën. Ore, prit, unë po them këte, që unë personalisht, fakti që ka qenë hetus në kohët komunistë, dhe në fund vite 90, ka dënu një eri për tentativa ratisje, për... Nuk është e vërtet se lexoke shtypin e Berishës. Ka qenë vetëm një vit hetus në kohën e komunizmit, ka qenë për krime ekonomike, nuk ka dënu fare njëri për tentativa ratisje. Ka përgënjeshtruar. E ka përgënjeshtruar, por nuk merret me njerëz që rini bin Boris në atë. Kështu që mos bjerë edhe ti prej mashtrimit. Po ta them mirë sepse kam qenë në Shkodër ato vite dhe e njoh gjithë historinë, prandaj po them. Po, që the lexoj shtypin e Berishës, po unë lexoj gjithë shtypin. Gjithë krahë, sepse kur e pyetën Patër Anton Arapin, kur dolin gjyqë, jo Patër Anton Arapin, një prift tjetën 67-ën, që u bo gjyqin kishtë, që s'pa vjenë në vendë, në dëmë, okej, nuk do të më vinë mendë, edhe e pyetën i thanë, ti ke bojën dhe prime kundër regjimit, kundër marxizm-leninizmit, dhe ky filloj i zbërtheu gjithë teorinë marxiste-leniniste. Edhe i tha prokurori, e shefta ti e njef shumë mirë dhe e ke bo me qëllim. Edhe kjo këthy, e kam bo me qëllim, jo, e njof, nga që e njof shumë mirë, dita luftoj shumë mirë. Pra, unë të t'i lexoj gjitha kratë, se mu nuk më intereson asë njëri kratë, por që asë këto nuk janë e vlia, se edhe kjo administratë sot që ka 10 vjetë, edhe kjo ka barat rëndë në kurisë. Si që ka Berisha korupcioni, si që ka Berisha rrugën e kombit, si që ka Berisha 97-ën, to kanë inceneratorët që akoma nuk po meret një masë konkrete. To kanë... Si s'po meret e dhe, kanë shku 4 veta në burë. Plus janë në sekuestro inceneratorët, plus vazhdojnë jetimi. Problemi është, unë e kam tjetër kënë që nuk me intereson asë Berisha, asë Rama, asë kërku. Okej, po... Kam bafi që duhet i tarojmë ca gjona, e ke për e sushit. Pa tjetër, ma pa tjetër, po unë për të tenë këte, për Berishën i herë, Berisha absolutisht jo është fajtor, faktën në perceptim, sepse në qa kemi ndonë, nuk jemi drejtësia, në perceptimin kemi, por perceptimi i qytetarëve, perceptimi i juaj si gazetarëve, shka kam një gjudhën nga ty, është që gjitha qeverit e këti tranzicion, e këti, se së është tranzicion, se tranzicioni ka një etapë, e gjithë kësa etapet të rëzëqare, të gjithë kanë vjetë dhe e kanë përdorë shtetën si pronë private, kush më shumë dhe kush më pak, dhe këtë të regojnë pasurit e tyre zotëri. Me këmë dole ka Erben Kraja, si ka mundësi ky, me atë rokë pas ka bo një vilë që është dukshme, vilë pushimi, jo vilë, jo vilë. Atëhere, me që unë në fakt, jo, një minutë tani, sëpse ti e qove të Erben Kraja, po me që për unë erdhë desha me thytë për Berishën, jo për Krajën. Me gjithate, duhet jemi të drejt. Një minut, demalia që ta sqarojmë punën. Erben Kraja ka një shtëpi, dy dhoma e guzhinë, si që ka Gjiri Lalzit, është një gji pa fund, ku mund të ketë tre qerek u i Tiranës, vetëm unë nuk kam, so unë e kam në Vlorë shtëpinë, me thënë drejten, ky ka një apartament, po leje se që sonë gojët e një apartament, një dy kache që janë këto vila e skjera që i thonë, që e ka marrë dhe po të them që Erben Kraja ka pas gjithmon rogën e madhe dhe gruja e ti ka pas gjithmon rogën e madhe, kjo vilë është me kredi, nuk tre qereku i shpisë është ka vila se u bo Gjiri Lalzit, po Gjiri Lalzit fillon në Durrës dhe maron në Laçë, dhe ka me mira vila aty, me mira apartamente, u nuk njofë njerin të Tiranë që nuk ka një shpi në Gjiri Lalzit, ta thash, përveshmeje se nuk më pëlqet Gjiri Lalzit. Mos meremi me atë ka kalu vetingun Kraja, do me thënë, e ka justifiku inxhe për inxhe, ka qenë Jakobs, aji që ka skartu të tjerët, e ka justifiku inxhe për inxhe atë dhe Vila, është një pjesë që e kam e kredi, pra ndhe e po të themë se jena tu kalu të vetingu i Ben Krajët, ndërko që... Jo, nuk, do shtë të bojnë transparente, po të besojme të, po të bojnë transparente. I ka bo transparente shoku, zotria, i ka bo transparente kur ka kalu në komisionin e vetingut, pra ndaj po të them, mos meremi të ashti me prallat e mëslimurizit. Ku do të meresti? Unë po të thashtë dhe unë të thashtë dhe unë, perceptimin tim, Berisha nuk është fajtor vetëm për këtë kesë, për këtë qështje. Berisha ka shumë gërkesa në kurrisë. Sa nuk e disti i ma kurrizi ati 78 vjeqë. Po i ma. 79, me qëra fjalla. 79.
79, nuk e di Sima. Domthonë edhe si ka ka fytyrë dhe del, po është ai që i mytmi do me myt. Mi po s'ka qat mysi mo Berisha, vetëm do mbysi veten me këto dalje që bën. Sa i çdo dalje që bën i flet inkoscient i fajtorit. Demalia, kjo ka deklaruar që do vazhdoj protesta, do më thonë do fillojnë protestat, sepse në përmjet me e pogoditët opozita, ka thënë. Mendon që ka një valencë që mund të bëj këtë, ka vlera, ka mundësi të organizoj protesta? Absolutisht, ja. Qo se do kishte shpërthy, ja po të themu ty, a bani mund, si thoshim, po të ndodhi gjë, Berisës, do të mbret popli të tërë, biles a i folje dhe i gjë, që a i të bëdhe me qesh, a i të bëdhe me qesh, a i denonco vetën, dje, biles e vërë status, sa një gjë, nuk mund ndërtohet lumëturia mbi plaçkën e grabitur dhe të vjedhur. Do më një fletin koshienti. Sa i nuk është i lumëtur të shi. Po pasuri ka sa dush. Ej, po mirë. Dhe tjetra tha, gjithë shqiptarët sot ndjerë më shumë se kur Berisha. A këto kja edhe gjendja, edhe është normale, mosha, presioni, gjithë angarkesat që ka, se a i di më shumë se që po flasim, ne? Ndosha dhe... I humin e kuilibri me ndorë. Edhe shkëputja nga realiteti bënd vetën, e? Pa, i ka keni shkëput nga realiteti gjithmonë, se e ka atë mitomanin e ka akshuaj, e ka në organizëm. Gjithmonë ka keni mitoman. Demaliaj, me gjithate Berisha ka një pjesë të PD-së e cila po ekstremizohet për ditë më tepër, sidomos nga këta... Më falë se Desha, pra dhe dollëm ke krajën. Pra, unë me gjithato që i kam për krajën, jam kundra asaj që bëhet që Qimpeka hapën studio televizive do të paguash atë që të paguve në dhjetë sepse Shkodra vre. Ti thush këtu, pavarësish kush është prokurori, se nuk ruhet Arben Kraja, ruhet pozita e zyrtare dhe e gjyqtarit. Ajo drejtësia këtu është kolona që nuk e prek dot për një politikan mund thush atë dush, po për drejtësit, kërcënësht i drejtësit. Pra, kushdo që është Arben Kraja, letë meri me Arben Kraja, letë meri gjona tira me Arben Kraja, ta i dali kundra, po ti godet institucionin e drejtësis me qëllim. Në fakt, sot e kishtë kërsnuar edhe Strazimirin. Normalisht, në një vënd tjetër, në një vënd normal, ku funksionon drejtësia, do t'i shkëshin Kim Pekës në studio t'i veshin hekra. Nuk mund kërcenosht i kushdo që është. Tjetra del dhe ky qapaquli pëdës. Strazimirin. Ky me rëvolik. Ki dilë dhe djali gështenjës, si quëtë ty. Strazimiri. O, të jake ka pas gështenja. Edhe, dilë dhe ky, do të rëdzoj këtë ty një ka një lora, më kushës është punë komunizmi, më kjo punë hajtë dutësh. Po këta janë njërës ki nuk kanë asë personalitet, asë integritet, sepse kanë ardhë në ato pozicione, pikërisht e i ka marë për dore kjo politikë dhe Berisha ka qenë kryesori për të sjellë njerëz pa integritet, pa personalitet dhe jo rastisht gjithë spiuntet sigurimit që unë ke PD-ja. Po mirë, këta kanë thënë që do me thënë do bite etërve, po na fusin burg, do t'ju tregojmë edhe i herë, do t'i marim zvarë, po këtë radhë nuk do t'i falim, thonë. Po pra, po, mirë, po, bite, vazhëm e bite etërve. Po bite etërve janë këto, me, që unë i gështenjës, quni rjepsit, që a gjithë ke pëdëj e ke. E qartë. Bite e tërë. Aty i ke pëdëja. Mua më duket më tepër një shenjë dëshpërimi, me thënë të drejtën. Pa jo, dhe ignorance. Shenjë dëshpërimi, ignorance, mungese, personaliteti, se këto e din që pa Berishën ku do shkërë. Ku Shqipra në? Qarë kurikulumi kanë këto? Qarë vlerash kanë këta? Plus pasaj i bashkon, Tritan Shqeone bashkon vjedhja me Berishën. Sigurisht, në tim për gjithë për gjithë, qa kanë qenë zyrtarë lartë nga 91-shi, e deri këtë moment duhet të meren në shqyrtim pasurit e tyre, akseset që kanë, në emrat e familjarëve, të zyrtarëve, që është kjo më? Po, ore, po si mund të mërohet një bandit mërë, kush do qo? Êshtë të mërshme, si mund dalë vritë e mund, se po delë Berisha për i dalë, Berisha për dojë, si ka mu si se gjithë media, nuk e si në vëmëndje,
që ajo tokë e klubit Partizanit, dhe pse mungon këtë dokument? Ja kam unë një dokument tjetër, që nuk është dokument i tokave të klubit Partizanit, po është dokument tjetër, ku janë marrë tokat ke fusha aviacionit nga Italia dhe janë shpërblyer gjithë pronarët. Dhe ajo tokë sot duhet tjetë shtetërore dhe në bas kapitullimit i Italis, ajo ishte tokë shtetërore. Pra, këta që kanë bërë, kanë falsifikuar dokumentat, kanë zhdukur në arkiva, sepse Vjerë Saliut ka qenë arkiv shtetit dhe tërë, kanë zhdukur në arkiva dokumentat originale, me gjithate, unë i bëjë thirë i prokurorisë shtetit, këto dokumenta gjinde në Firenze, se Italia nuk ka shtet qapaqullë, është shtet serios që i manë të gjithë dokumentat. Pra, shkën gjithë dokumentin, dhe në qose dokumentin thot, që pronarë janë shlyrë nga Italia, atëherë, duhet direkt filloj jetimi, nuk është gjithë korupcioni këto pasaj, këto falsifikim i letrave shtetërore, këtu është vjedhje apur, këtu është grabitje, këtu qasë është. Pra, duhet, kjo është themeli që duhet bëjë prokuroria, nuk e dija e ka bërë, por duhet shkojnë dhe të gjejë. Akoma, dosja nuk është, shiko, me sa kam informacionun, dosja në ka avokati, por prokuroria ka ende disa fakte. Ja, ta qojtë tani, janë tokat që janë shlyrë me urdhën të kamonit që janë marrë nga Italia. Po, djetë kjo fakt. Djetë kjo fakt që Italia i blinte pronat, nuk i sekuestronte. Po, Italia nuk ishte hajdu si të mërbur. Të tregoj një gjo se ma kurre. Hajri Frashri, ka qenë futbolistit Tiranës dhe ka pas tokën e se vjen nga top tante Airiu, tokën që ja ka vjedhë Blendi Fevziu të ashtë gjithë dhe këtyne, ku kanë bo atë top tani qëndër, aty mu ke ku vëndi. Ka qenë pjestar dhe Hajri Frashri. Edhe shkoj në fillim ke kryetari bashkisë i pari këtyre, si ka qenë, i Berishës. Ka vdekaj. Ja rova e. Po, a i Kelmendi? Kelmendi. Shkunë ke Kelmendi. To, më sulë me emën, sulë të rova, gjithë shkunë edhe i thonë Kelmendi, e quna e riu në hajtëme se shkojmë ke sala. Shkojmë ke sala Kelmendi edhe i tha një kohë, tha një kohë jënë tapijat, një kohë toka, një kohë jënë kufit, një në tjetërën. I tha i, po këtu s'ka gardë. A e riu si e ka, a e riu, i tha e riu. Mërsal, tha, atëherë nuk kam parë s'gardë, tha, se nuk ishin hajdutën si puna juj. Pra, të kanë bo nomin e zi, edhe gazetarë, dhe më e rënda është që gazetarë sot dhe analistë që jetojnë me këtë lumhane të këtyre konflikteve me banda, me ty banda, me tre banda, se i duen banda ty nëse në përmjet bandave paguen, gjenerojnë këto politikë në për hajatet e televizioneve, këta sot dalin mbrojtje, bilesojnë, duen dhe masa ekstreme, për qa, për të mbrojtë një njëri për vjedhje, për qa, për e fusin burgë, politik Berishën, pse foli? Ska foli në i herë Berisha dhe në kodë partijës ka qenë portavoqe e regjimit, sekretarë partije. Pra, si mundet njeriu, si mundet tek ftyrën ti me onë për të mbret një vjedhje, një hajdut? Si ka mundësi kë njeri, kë dhëndri Berishës, merë 60% atyre pronave? Si ka mundësi kënë vetëm kë i mori prona? Kur ka pronar Tiranës, unë vetëme jam një nga ato që s'ka marë një cent, një metrë katrorë. Për kompensim pronave. Ki gjyshi imi i ka ble me flori, me kom zbëf, gjak. Si pas ka mundësi vetëm këto që e kanë taftët. Këto që e kanë taftët me morë postet. Këto që e kanë taftët me morë pronat. Këto që e kanë taftët me vjedh me atëshki shkipi. Këto që e kanë taftët me borë rrumë palhone. Dhe unë duhet i dalë mbërit e këtyne palacave të politikës 30 veçare. A ka këtë potë në të të vetë? Demalia, si e shpjegon ti që ende ka njerëz që, do me thënë, se unë e kuptoj këtë psikologjinë e militantit, por nuk harrita kuptoj, kur Spaku arreston një mjek pse ka marrë pare, thonë, mos u meni me mjekun, se mjek, po meruni me pushtetarët.
mjeku, do me thënë, këta ankojnë gjithë ditë pëse marin mjekët lek, pasaj, kur e zënë mjeku në të marrë lek, thonë, pëse merin me ta, ishë doktori shkëllqyshëm, merin me politikanët, kapin politikanët u vjetë, thonë, pëse meresh me filan politikanë, pëse meresh me Berishën, merin me Ramën. Mu më duket se kemi një qik konceptin e hajdutlikut neve, na, do me thënë, neve nuk dënojmë hajdutlikun, po neve na vjen i natë pëse nuk e bëjmë vetë hajdutlikun. Kjo është më e sakta, kjo the. Kjo është më e sakta, ne na vjen i natë pëse nuk bëjmë vetë hajdutlikun, dhe shoqëritë moderne janë ndërtu mbi bazën e moralit dhe forcën e shtetit së drejtës. Ne, më duke se jemi një qik të korruptu moralisht vetë, a? Jo, që kemi qenë, ma. Po ka arë Turqia të ullë konkryq 500 vjetë, ti ke ne të numru të spijet, edhe i ke thonë mëraba, edhe kush ka vjetë, ashtë me të nësie. Më lehe Turqin, po të shiko pensionet e Grekut, që po marrë gjithë pensionet e Grekut. Po marrë, tashi, Greku Sërbi mund tjetë kush dhe, po për venin e tyre të qisin sydzët, kurse ne kemi vetëm me plisa e me duhet me shkiponjë. Izraeli të ashti zotëri, vuri firin për mobilizim, kanë shku nga gjithë bota 5 vlezër u nisën nga New Yorku, në Izraeli. Janë jetë në New Yorku, u nisën në Izraeli. Kur u bë mobilizimi, të jema men shumë mirë në Kosovë për mobilizimin e ushtërisë, hikën Kosovare, gjithë. I lanë tavën, hikën 100.000 në për emigracion, këto burrat e mdheqi, që i klasin, a shkipe, ta, Ukraina, në odhin lufta në Ukrajinë, ti e ke pa shumë mirë, u këthyn nga rendimi, kurse njerëzit, burrat e Ukrajinës, qënë familjet Poloni dhe u këthyn prap në luft, nisë fmitë dhe gratë dhe u këthyn prap në luft, ku e ke këte akt? Aktin që i namori Sërbi për jam në qitin në Kukës e në Macedonije, edhe këto bënë vitë këtë asot. Ati jemi qik realitet edhe. Këtu ajo që se e ti deshat siel, një thënjit të kërem bevlorës nga libri me kujtime ti. Thot, shqiptari kam braba një tradit komptare ka padajleku dhe dhune qindra vjeqare. Ndaj dhe eroj të odhekse të ri, nuk mund të përfytërojmë dryshe, vetëse të pajisur me këto vëti. Kënga populore nuk këkëndon mëndje lartëve, shpirt mirëve, zëmrë dhëmqurve, por në burë hakmarsin trimin e pamëshirëshëm, të dhunshëm dhe intrigantëm. Pra, është identik pamja që kemi sot. Ne kemi 3 monumente për Azem Hajdarin Cubin, dhe nuk kemi një monument për tropoj flasht paten, për Recep Krasniqi që ka hapë shkollat e para Shkipën Kosovë. Ne dim shumë mirë kush është Azem Hajdarin. Ne dim kush mirë kush është Cubat e tjerë. Ne kemi vonë emra rrugëve, emra rrugës dhe emra deri emra shkollës, emra kriminelës. Pra është një psikozë shqiptare që me të regonë mungesë morali dhe civilizimi. E, është që kjo. Jo, kjo është e vërteta. Neve në fakt jemi keq me monumente. Unë pa e sa ditë është isha në intervjisë e një televizion italian, Telesete, është televizion i Firenzës, dhe më erdhi turp që u detyruat pohoj që General Telinin, i cili për hatër ti neve kemi Gjirokastrën, kur caktoj kufit, sepse a ishte kryetari komisionit, ndërkomtar, nuk më them që e kemi Gjirokastrën, për lere këta fshatrat e tjerë, të Drobullit, të Labris, që mund të nai merë një Grekrit. Për hatër të këti ne kemi Gjirokastrën, dhe kur vjen puna, monumenti këti është hequr nga komunistët, se kushe ti përqa e kujtonin e kujtonin për nëjë general fashist, në fakt a i ishte antifashist, dhe... Ignoranca pra? Neve nuk e kemi rivendosur. Neve nuk e kemi rivendosur monumentin e tia. Në fakt duhet ta rivendosnim, sepse është edhe një politike korruptuar nga Greket, e? Mos harrojmë. Unë dje, zoti Hila, bilesisht e ke Balkanu e, bëra një shkrim se ishte ditlindja e poetit ton komtar. Njëriut më të lartë që ka Shqipëria, jo vetëm fush në letra, si diplomat, si politikan, si klerik, si edukator, ka hapë shkollat e para Shqipe, ka kontributin më të mëdhë që është ai që vendosi gërmat latine, sepse ishtë ka qenë luftë e madhe në kongresin e mënastirit për të vendosë cirilike
dhe harse turke, se ishin tre grupe, dhe ky gjeti zgjidhin për mungesën, do më për të botë qënë dhënë këto, që gjeti, ky ka gjeti zgjidhin e dhës, ky ka gjeti bashkimin e dy gërmave që boni dhënë, dhënë, thënë, gjënë. Pra, ky njëri, sot, nuk përmëndet kërkun, asë historin e letrave shkipe, ka limësi se gjoja për motë, se asë nuk e njofi njërë. Është njeriu që ka 64.000 vargje i dyti mas në Krasovit unësisht. Ka leksikun më të pasur mas Shakespeare-it me 14.700 fjalë, kur shkrimtarët sot përdorin jo më shumë se 4-7.000 fjalë. Kadareja hyn i madh, që na e bën edhe Macroni kalor shtirisë, ka jo më shumë se 7.000 fjalë. Mos e hap mitrolozin 360 gradë do bën më. Po jo më kam, jo më jo nuk e kam. Do ta diskutoj me kadareja është i madh dhe e ke inat se nuk i bëjnë shkrimtarët nuk i bëjnë hije njëri tjetrit. O domalia. Jo, un po them se pikërisht Jo, tashi, unë nuk kam mitrolozin, po të pranosh gënjeshtra. Unë nuk kam në gjuhë kur gënjeshtra më të mëdhaja se ato që tha Macroni a ditë për 13 minuta. Hajde më ta diskutojmë kadarin për vlerat që ka. Është sa tjetër. Tashi, unë hapa mua betin për Berishën, ti umore me Krajën, kjo fillove të umore me Ismail Kadarin. Që ne nuk kemi raport me të vërtetën dhe realitetin. Kjo është gënjim, vetëm gënjim, sepse ja, edhe në rastin që, edhe ti s'ma pranon. Nuk është puna Kadareja. Kadareja ka vlera pa diskutim për motorimin e... E ke shumë gabim, sepse Kadareja është edhe kryusi i fjalëve të reja Shqipe. Për shembull për jashtëm, në Kresa, që e ka. Ku ta thash, po nuk është disident, zotëri. Nuk është ndëshku nga regjimi Kadareja. Mos qenja disident, nuk është kush që ti mos jesh dhe shkrimtar. Se disident nuk ka qenë as Sholohovi, po kur vjen puna ka çmimin Nobel zotri. E pra, mos kalojmë kështu tashti. Mos kalojmë, është tjetër vlera artistike dhe tjetër tashti jetë disident as jetë disident. Se po tu nisim nga disidenca, nuk duhet i kishin dhënë as i çmim Nobel kinezëve, as i çmim Nobel persianëve, se histori e botës është histori diktaturash, mos zotri, nuk është histori demokracisë. A i doli tha, ta shifte, doli nga tema, Macroni tha që ja kam pregatit me siguri familjë, atë shkrimin, ka qeni dënuar. Kur ka qeni dënuar, Kadareja? Ka qeni u arratiz dhe sol dhe liri. O, Demalia, kemi shkar komplet nga tema. Kam prudhë dhe këtë dhe futemi të tekstë. Kjo nuk ka asë një vlerë për bisedën tonë, sepse asë unë, asë ti nuk jemi kritika arti që ta diskutojmë këtë. Neve flasim... Po mirë, neve flasim si ledzus. Neve flasim si ledzus. Edhe ati presidentit francez, nuk janë si presidentet tanë që i shkryjnë vetë fjalimet, po kanë sa burra të mençur nga mbrapa që ja u bëjnë fjalimet, ja u bëjnë spiqet se që mos mbeten si gafaxhin histori. Unë që kam jetu vetë atë periudhë e di, unë nuk mund pranoj që Kadareja ka shku në internet. Demalia, po lajthitëm komplet ashti, unë s'kam edhe kohë të redaktoj emisionin, se me... Lajnë, po të shi me Kadareja, ne kemi Berishën këtu që na... Kadareja fundit ka bërë veprën e vetë, asi ka hynë hak njëri u tike Berishën që ta ka 10-30 vjetë, a do mejme me Berishën të shtia, po do mejme me... Bëj një biset tjetër për Kadarejen, vazhdo në temë. Për që ti e bëne bisetën për Kadarejen, qdo për shtjetër për Kadarejen. Ti nga gjusë more që kemi që flasim 20 minuta ke folë për Kadarejen. Okej, këthejemi prapë të tema. Po. Atëhere, kemi një qëndrim të Spakut, i cili mendojnë që ka dosjet të tjera. Mendojnë që do shkojnë tek djali Berishës, i cili ka dhe e akuzat forta, në shpin, ka gërdecin dhe ka dhe aferat të tjera. Do ketë guzim, sepse hajde më vëndri në shet njeri u, e ke parasysh. Unë mendoj që pak në perceptim, se unë nuk kam materiale dhe nuk po në perceptim, edhe ti, edhe kytetarët, po të dalesh me mikrofon, të ysës në përrupë, gjithë tonë dhe i shofin se Shqipëria është vëndi vogë. Dhe ajo që të thash më parë, si ka mundësi, vetëm fëmijët e këtyre, dhe më dhënë duhen zbërthyë gjithë sistemi i tradhëtarë se këta kanë vjedhur. Kush ka qenë pushtet ka vjedhur. Daç qeveria Berishës, daç qeveria Nanës, daç qeveria e Ramës, të gjithë ta kanë vjetë, kush më shumë e kush më pak. Problemi është që duhet filloj një goditje
Dhe duhet të jetë e pamëshirshme në kuptimin e ligjit. Pse? Do të krijohet precedenti. Jo djali Berishës, po djali Zotit. Në qoftë se ka vjet, qoftë se ka abuzu, qoftë se nëpërmjet akteve tip korruptive dhe jashtë ligjit, janë vrarë 38 vjet në 27 vjet në Gërdec. Janë vrarë njerëz në vende tjera. Kanë ndodhur çka ka ndodhur në Shqipëri. Kjo grabitje fatale. Dhe kjo, ky shkatërrim i shtetit që edhe sot po të fillosh bar, është shumë e vështirë për ta prunë kom. Kaq ka degeneruar dhe ka degraduar shteti. Pra, unë mendoj që padyshim drejtësia duhet të jetë e pamëshirshme, po unë kam hallur zoti ida. Se mirë do t'i kapi prokuroria, po mund t'i liroj nesër që kap, ose mund t'i dënoj me një vit burg apo dy vit burg si rasti i Tahirit apo tjetrit e tjetrit. Dhe ato parët i kanë. Pra, duhen bëhë dy veprime paralele, të sekuestrohet të gjitha pasurikë, që bëhë me arme fatkesin, e këtyre për çështje që ta kanë gartim, dhe të vazhdoj dhe gjyqi. Se vetëm kështu do të krijohet precedenti që nesër mos përsëriten më këto gjona dhe të ketë respekt për shtetin dhe për ofici që ta afrohet. Ka filluar hetimi pasuror për Tahirin. Ka filluar hetimi pasuror për Tahirin. Hila, nuk ka poshtërsi më të madhe, nuk ka krim më të madhe. Kur të besohet një post publik, që nuk je se, falë, nuk je se je ti më i miri, ose je më i afti, më i zgjuari, janë momente, situata, real-time, të zgjidhe. Dhe të abuzosh këtë mënyrë, që qëllim kryesor kesh pasurimin e familjes, vjedhjen, shkatërimin e shtetit, për pushtetin, kjo është krimi më i madh që duhet ndëshkuar, më shumë sa ai që bën trafik droge, mendoj unë. Sepse këta janë më të ndyrët që lejojnë dhe trafikun e drogës, për interesat e pushtetit të tyre. Shiko, Golda Meir e quan të tradhi të lartë nga dheu dhe jo më kot, Netanyahu t'i ka hyrë një frikë madhe, do të ndryshoj sistemin e drejtësisë se izraelitët e marrin seriozisht korrupsionin, do të thënë që në krye të shtetit të tyre, ti i ke pa intervistat që hapin ish shefat e Mosadit, ose ish shefat shtabit përgjishëm, ose ish president të vesh me këmishat thjeshta izraelit, ndërsa këtu asë një president ose ish kryeministë nuk e ke pa kostum 5.000 euro. Lerë, ta që, e, pa kur ven dhe shamijat ke gjepi, këto që fshishin kyrët me mangë dhe rritje. Janë bo gjithë aristokratë të anglesë të me shamijat ke gjepi. Këto dhe rritje, s'kishin shamijat me mangë në gjaketët si fshishin, që është aji gomari i Peqinit. Ok. Mendon që kjo qetësia e Ilir Mendës është shenjë frike apo mbaroi historia e tij? Padyshim dhe Ilir Metan, perceptimin tim. Është njëri që ka ngarkesat mëdha të korrupsionit, pastrimit paras, lidhjeve me krimin, as nuk diskutohet, si gjithë mund të mbrojnë këto njëri tjetrin. Unë mendoj që Ilir Meta është më finok dhe ai tash ti është tërhequr sepse mendon që nuk mund të bëj spaku goditje njëra mas tjetër, se mund krijohet tronditje, që në vendimit tim nuk krijohet tronditje kush. Hajdutin e kur vje puna, ato që mështesin hajdutit për të morë parët e hajdutit, kur kapet hajdutit e lejnë gjithë balë, hikin. Se nuk ka, nuk, një gjë, baza, e gjithë ka e është morali. Pra, njëri ju, pse shkon luftë, se ka një moral, këto që janë qutë ashtë në Izrael, gjithë, kanë shkun ka gjithë bërë, se ka një besim, ka një moral. Hajduti, banditi, cubi, trafikanti, nuk kanë moral dhe besim, pra ne shkërmoqen kur kapin. Sepse nuk janë dërtu mbi një besim. Si sot Hamurabi, babilonist, tre kolona e majnë shtetin. Ligi, prona, besimi dhe ligi. Këto treja. Këto s'kanë as besim, as ligë dhe pronë vjetë. Pra, unë mendoj që ashtu si Berisha që, zonë të Berisha që ka vilën, ashtu e ka dhe meta. Të meren zotri, këta nuk kanë pas biznese, këta kanë qenë zyrtarë. Unë nuk them të hynë në hakë kërkuj, po të meren dhe procedohet pasurit e tyre nga kanarë. Sepse është e pa mundur, hile, është e pa mundur, që të keshë këto kanë pasurit frikshme, që në por e këtu senatorët e kongresmenët, kretarët e partive jetojnë me i apartamentët, por mund kënë dhe i shpit vogën të ashtë. Kurse këto flitet për miliona, kanë arrit bilionin. Ta shi mos tjetë e vërtet bilion.
po 100 milion, 200 milion dollar, është e vërtet. Si? Pse u pasurun vetëm këto që ishin politikë, zotëm? Pse, ose lidhjet e tyre? Pse? Pra, këta kanë abuzu me ligjin në mënyrë të tmerrshme për 30 vjet. Këta hynë si ato qenë të tërbum, kur apu shtetit dhe jo turën shtetit, edhe kur flet dhe ky për prona, ky që ka bo ligjin 75, ky flet për mbrojtjen e prona. Po unë mendoj që Spaku do të bëja të parë, shkoj gjithë dokumentin e pagesave që ka bo Italia, unë mendoj që Italia e jetë, pagesave që ka bo Italia, tyre pronarve të klubit Partizan. Ekziston një dokument i tillë. Unë kam një dokument tjetër që është një pjesë tjetër e fushës aviacionit, mund ta çoj, që thotë janë të gjitha, ja do ta çoj tani, janë të gjitha të paguara tokat nga Italia me urdhët jakamonit, me numër protokolli, me të gjitha. Pra, por, pretendimi është që nuk është ajo tokë që është pagu, bëhet fjalë për një tokë tjetër. Pretendimi. Pretendimi, ku është dokumenti? Atë shko në Itali, nuk e kam hartën kadastrale tash i flas. Asun se kam, por fakti është që gjithë tokat rreth janë paguar, vetëm kjo e këtij nuk është paguar. Gjithë tokat rreth u paguan, kurse kjo që ishte në mes si baklava, kjo nuk u paguan. Ok, Demalie, si e shikon situatën me fudhjen e Spakut këshu me Spat? Si e shikon situatën e opozitës shqiptare? Po që ku ka më opozitë, por opozitë është e? Ska më opozitë, në dhe kjo është akoma një krim tjetër që ka bo Berisha. Që, erdi, Berisha i erë është hajduti më i madhë që në fillim. Vodhi antrën e shqiptarëve për liri dhe demokraci. Hyri dhe e vodhë. Hyri dhe vodhë gjakun dhe moralin dhe qëndresën atyre që i rezistun regjimit. Erdi si sekretar partijës, si hajdut. Vjedhin e para e ka vjedhin e demokracisë. Po. Kaqë, për këtë do të shku më shumë. Dhe rezultati është që sot Shqipëria nuk ka opozitë. Nuk ka opozitë, jo për fajtë pozitës, po për faj të banditizmit vetë 30 vjeçar. Dhe ja ku jemi sot. Kjo është gjendja më e rëndë sot. Dhe prandaj, Edi Rama është në pushtet përgatitën dhe një 4 vjeçar, jo për meritat e ti, po për poshtërsit që ka bo kjo opozit gjatë gjithë kësaj kohë dhe ka rritë të pikë sa kjo është turp merësh më me te. Ka i sot dhe të ngrej një furtun në gotën me ujë. Kush ngrehet mama? Ja, ja, ja. Po të ishte që Berisha ka të drejti për dënopër, do ishte në rejtë poplu gjithë dhe po të ishin për asa, asë prish të rezi njëri, njërëzë të lujt domino tavëll, të shku në plash, asë do me i ranë me njëriut për Berishën. Nuk shikon të ndonjë mundësi në vitin 2025, kur janë zjedhe, do më thënë, kam betur edhe një vit e gjusëm nga një mundësi rikuperimi. Një vit e gjusë, to nuk din ku kanë kokër, ma. Këto nuk din ku kanë kokën, këto do të vi puna që do të aqisin shqupin për dasma e së në kliqe që qisin e i lekë për të pagu militantët. Se ka i saltë modhe. E di që më bëni për shtypje, Demalie, më bëni për shtypje që këta fillun protestën në parlament, se si duket nuk kanë besim që ju vinë njerës në protest, edhe kanë thënë po bëjmë sherin këtu në parlament pak të në bëjmë zhurmë. Po është e vjetër kjo, më është taktike vjetër e Berishës, sa e në hala, do të kryoj incidentet, do të kryoj përplasje, plus edhe situatat politike sot në Kosovë, në Izrael, njënën tjetërën, që se ka mene njëri ke Shqipëria, gjithmonë do, po nuk ka mon, nuk është, sepse njerëzit e kanë kuptu i dhe. Në fillim, njerëzit e besun, sepse unë kam thonë njëherë, në vitin 90, edhe Gzim Kulufit vite shef opozite, njerëzit do ishkëshin mrapa, se ishte urrëtja për të rëzur regjimin. Kështu që kjo e ka morë si merit vetëm. Kjo ka fjalimin më burë. Kjo ka fjalimin më burë. Qitë janë atë fjalim për ditë a shofi, kush është kjo? Një merit vërtet madhe dhe të veçantë për ardhin e pluralizmit në Shqipëri ka presidenti Ramiz Alia, që ashtu si të drejtoj brigadat partizane për qërimin e Shqipëris, po të drejton dhe pluralizmë politikë. Qa ti thush mo këti? A ka turp që e qitë ftyrën kjo të vë? A ka turp? Po kjo është njëriju mëj paftyrë, si njëriju mund gaboj dhe tërhiqet. I menë që më shkje e tërhiqet. Kjo është i paftyrë farëma, nga ta kapësh këte. Së deli nati.
Po jo, nuk kam inat, më rosh, nuk kam, oh, hile, un kam pasion kur flas, nuk kam inat, mos na darroni temperamentin me inat. Nuk kam inatun mas njëmë. Un kam thënë atë që me që dolën ke pyetja që thëti, a duhet të arrestoj më? Po më po më kam thonë. Spaku, duhet të shkoj me kamion në parlament. Aty i ka të gjithë, aty e ka Tritansheun, aty e ka Ballukun. Flasim për perceptim apo jo? Duhet jemi nga 2 gradë barabar. Po ku i ky luks i madh që jetojnë këto më? Ku ka zyrtar që jetojnë me luksin e këtyre më? E di kush jeton si këta? Se po ndiqja një emision për liderët e Hamasit. Liderët e Hamasit jetojnë si politikanët shqiptarë. Që e kanë fut popullin e Palestinës me uvra dhe vetë fëmijët i kanë me pasaporta turke e me real estate business e me pasuri prëllore e rrinë të shëtit si sheikët dhe ata vetë nuk rrinë në Palestinë kurse populli Palestinës e vjen aty që të vritet për të mbrojtur Hamasin. Mos të vizni nga aty, thënë thirr. Të njëjtën gjë bëjnë dhe këta. Dhe ti shkojnë mbrapa këtu në qoftë në Rama, qoftë Berisha, qoftë Balluku, qoftë Tritansheu, qoftë kushdo player si këta. Pse do ti shkojnë mbrapa këtu? Për vjedhjen që ka bë, mos po bëjmë tonaj luftë për bashkimin e trojeve shqiptare. Apo mos bëjmë ndaj luftë për liri. Ja pra ku jemi, ja ku jemi. Pikërisht ku jemi mas 30 vjetës, pikërisht te palaçët si këta e morën flamurin e demokracisë. Dhe ndërtun demokracinë. O, Demalia, po Bashën, si e shikon ti në momentin që po i pastrohet fusha, mendon ti që mund të ketë një rrjedhje opozitare drejt Bashës? Po nuk ka më forcë as ajo, nuk ka më, ka, ore, le, ka më besime, ma. Këto, si ky, si ai Basha, është një njëri që e ndërtoj Berisha. Pra, dhe sot, edhe këto për konflikte prona shpëndarë, se faktikisht aty filloj, a i thot do ndërtojt një kudhë aty ku është qupi, ky këtu dhe më thonë, një njëri që ka një arsëtim ftofu dhe ka një moral të pastër, nuk mund bashkohet me këto ile, për respekt ndaj vetës. Nuk mund bashkohet me këto. Ti përmend Golda Meir. Po e di se ka jetu Golda Meir, ka jetu me një apartament thjesht. Të lexosh kujtimet e asaj të rënqetit mishit. Pse se do Izraelin dhe ka moral. To dy janë basat e një lideri. Jo lider, se të thush fjalën lider këtu ne do të thysh fjalën lider, do ta hekësh nga diksioneri. To janë disa bandit cuba që kanë anë kryt venit dhe po i morin shpirtin atij veni për 30 vjet rresht. Kur kam lexuar biografinë e Ben Gurionit, aty thoshte që Ben Gurioni kishte vetëm një dhomë, ku në një cep kishte një tavolinë që hate buk shkrute bashkë me një dollap, dhe nuk kishte dollap rrova sepse kishte vetëm një kostum edhe një këmishë. Atë laj thaj vetëm atë vishte. Por nuk e kanë luksin këto. Nuk e kanë qëllim vetvete luksin këto, dhe po dishon. Po themeloi një shtet, ë? Themeloi një shtet. Po sigurisht më nuk, ore njeriu që vjen hile, shifi gjithë historinë, njeriu që vjen për një ideal, njeriu që vjen për një qëllim mirë, nuk i bën përshtypje luksi. Qofse edhe arë një artist, i ke pa artistët e mëdhenj, qofse ti përmene se po dalin prapë aty, po s'du dal, ëh? Ai Dostojevski. A ku ka jetuar me një fuqi sop, edhe me një krevat burgu, atje, ëh? Edhe ka shkruajt kryeveprat. Pse? Jo, lej shkrimtarët, se shkrimtarët janë edhe një çik eksish nga trut e kokës, artistën përgjithësi. Jo, po ai që përmendet ti nuk është eksish, ai është si puna këtu në bandit, për sa i përket qëllimeve politike dhe përfitimit. U fillove prapti tani. Po po, është mendimi i vetë. Sa ne po flasim për politikën tim prapë, idhësh ne. Vazhdo. Unë jam të fol për dallimin midis Ben Gurionit dhe Sali Berishës, ti kërcen prapë. Po jo më mirë, po pra lekët mua better bull, po lesës janë përgatitur edhe unë se kam edhe unë ndoshta argumentat e mia kundra, po se janë përgatitur për të folur për këtë temë. Ishte fjala ke manipulimi, edhe ai është manipulatori më i madh. Vazhdo të është. Po. Hel min të shi vazhdo, thua edhe. Ora, vike ty se je dritare hap, po ti je për dritare me yllur nuk vimon. Fillove nga kërcënimet, ha? Ligja, atëhere, mendon që mund t'ja sekuestrojnë pasurit Berishës? Sot kanë shku të kompleksi, ish kompleksi partizani, policia gjyqësore. A, Ile, bërë një pyetje me më, tashti. Unë mendoj që spaku nuk janë aq idiotë që të bëjnë
gjithë këtë që ka përbëjnë si një veprim politik. Sepse do t'i kthej në kundërgoditje, në backfire, thënë Amerikën, do t'i kthej në bumerang. Pra, mendoj, me jashtë se t'i ftofët, që ata kanë një material solid. Dhe e besoj këtë sepse në perceptim pa pas dokumenta para e kemi këtë. Për gjithë ato që është i këthuet. Por, është e pa faqme që sot i bëhet gjyqi Berishës dhe Spakut në për media. Mund t'ja apësh opinion, po nuk mund t'lush këte. Pra, të lejohet procesi. Të lejohet, të zhvillohet procesi. Ky është një proces. Në qovë se Spaku do dalin nesër që këte e ka bërë për qëllim politik, për të shkatru opozitën, pralla që nuk i beso kërkush, se s'ke që shkatru. Jo shkatru me nuk ke që shkatru. Partia Demokratike u bëtë si ato shpite që shpite që rëzë që ka të maru ka 300 vjetë. Shikon, nga Veriu ka edhe një shprehje, më mirë djepi bosë se shejtanin djepë. Po, shumë e fort ajo. Se dreqi, më mirë djepi bosë se dreqin djepë. Ta po, kisha fjallin, nuk e bosë se s'ka... Ska, kjo pozito e shkatrume. Nuk ke qaj shkatrume. Ta thash, kjo është shpite që lpi që të rënume të tironëse. Ndosha edhe filloj shtrëmër ti, Demalia. Po ta thash, filloj më pak për para. Po, vrapo. Po, filloj me bandit, me cuba, me ne din, gjithë historinë, pavarësisht. Se ti prap, thu, mos folë dhe prap nga cmo. Po prap, ne po të them, se filloj në është i keqë. O, Demalia, unë po të them, mos na uhidhë në përshkrimtarë, vla, nuk po të them, mos analizohë për tënë. Më të dhe mos analizo për dënë ose për sëmë. Po pra se filloj kejt. Po mos më ndërsho të të në emisionit. Po filloj me manipulim, pra filloj me falsifikim dhe ne vazhdojme për typim këte. Këte të gjie për typim shqiptarët. Sepse shumë e din si kanot, shumë e din kush kanë kjenë bashkëpunëtorët, për shqillat e tritan shehun, shkët mori dëshmi në penalitet. Në spak tritan shehun. Shkët a mori. Êshtë fare e thjesht, sot më la, shko merë dëshmi që s'ke kjenë. Kaj, se nuk gudzojnë këto. Këta dhe gazetarët i kanë ishë bashkëpunëtorë të sigurinët më burë, si shpjegohet. Po se më kontingenti i Remzilianit, i Holtës. Holta ka qenë rezident dhe ka pas gjasht, ka pas Preqin, ka pas Dendi Fevziun, Shulakun, gjithë të që u bënë tura parë, këto. Po lene më qëta ka dhëzojnë këto, këto s'kanë fëtyrë më ona bitëm, ore mund të ndodhi fatkejësia. Dhe ta falë njëri u fatkesin. Po këto s'kanë hymë për fatkesin, këto kanë mision, këto kanë hymë e qëllim. O Demalia... Dhe këtë morat Dendi Fevziu që ka pasmor 400.000 dolar në vit nga Berisha për reklam për është dokument. Ta qitën këta, është dokument që ka pasmor 400.000 dolar për reklam për keshin. Në një kohë që keshi ishte endë shtetëror dhe nuk ishte konkurent. Por për të bo politikë në Berisha. Dhe këj njëri sot ka një dritare që... ka fuqin më të madhe sot për të manipulu politik si që ka manipulu për 30 vjetë. Dhe nuk e thot njëri këto hile. Kjo është problemi Shqipëri se ju i mani hatri njëri tjetërit. Me që përmen e medjane, disa media keqi kanë vjetërona. Ti këtë po akuzon që po mbajmë hatri njëri tjetërit se ti po fletë edhe unë së kam dërhy fare. Po mus më nalon njëri, më burë, s'ka zot që nalon këm, e disi o puna. Po një va mirë, po se mos përnda akuza, jo gjithë mediat janë njësoj. Unë ndoshta nuk jam në një menje me ty, por ama është drejta jote që të shfrytëzosh hapsirën, dërsa e migi emisionit. Jo gjithë mediat, nuk thashëm ka gazetarë, ore, po më përthejmë në përgjësi, sepse, një gjotë, hile, ta shikë, mos se ti je i përpunu, ha? Ka ndërto logikën e ngjarjeve dhe të rrethanave edhe se çfarë produkti ke sot. Nuk ke nevojë të jesh si i thonë rocket scientist. Nuk ke nevojë të jesh. Është fare thjesht, vetëm duhet të kesh moral dhe kurajë të thuash gjonat. Ore sa zyrtar të lartë shtetit shqiptar kanë thonë mua që e din shumë mirë, kanë dhe letrën, e nuk e kalzojnë. Për asë majdari. Që e din dhe dokumenta. Dhe ti e di shumë mirë për qarë. Jo, vetëm ti e ka thënë, jo, unë për i te e ka marrë vesh, në fakt se unë se kam ditur. Jo, për së do me ditë, se aty e ke. E që ka qenë bashkëpunëtorë, gjitha. Dhe ne nuk pranojmë, pos patë një raport, shtetet janë ndërtu, edhe historinë, prandaj e kemi qëra, shtetet janë ndërtu mbi një raport me të vërtetën, zëtëri. Se kjo është morali. Se ku do të kesh këtë bërës, ku do të kesh një repamajtë.
Ky është morali i shtetarit. Dhe ti përmende Golda Meir, ti përmende Gonin, ti përmende këto. Pra ato nuk kanë pas qëllim për të pasuru, kanë pas qëllim për ndërtu shtetin. Prajt për Izraelin, në prajt për hajdutët e shtëpisë, për zondrin e për djalin. Është të mërshme mund ta pranosh këtë sot në këtë shekull. Çfarë detyron shqiptarët? Çfarë detyron shqiptarët? Ti të rrinë si O Demalia, dëgjoj, më ka bërë përshtypje diçka. Akuza që i ka bërë Spaku është mota mo me akuzën që i pati bërë dikur prokuroria Fatos Nanos. Shmangje, favorizim të tretve për vjedhje. Mu vërre menja, që duke qenë që Spaku është organ që varet nga Amerikanët, se pëta sosh edhe ndërtimi akuzës, formulimi tyre, është tipika amerikane, nuk ka lidhje me drejtësinë shqiptare që kur ta bë akuzën... Akuza lidhet pikërisht me këtë që thatë ju për amerikanët, lidhet me nëngradhje që i ka bë pikërisht për këtë akuzohet. Për korrupsion të lartë minim demokratisë. Po pra, ja, se kjo kërkote dosjet dhe këta përja qojnë si duke dosjet Spakut. Ore, që, po, me kjeso dhe, që bo me atë gjyqin e Francës në? Nuk e morën parasysh francezët, thatë, thane, e thirën Blinkenin, por nuk na vjen. Thane, na tha bile kujdese për kërsas në i bombë që nuk dini nga të veni. Ati, e di atë e historinë me Hagen, kërsënoj kryetari gjykatës Hagës, i tha një oficerit lartë Amerikan, pa, nuk ka rëndësi qa posi kishte, edhe i tha që Haga, kjo gjykata e krimeve të luftës, mendon që të marri të pandehur edhe ushtarakët amerikanë për krime lufte. Bëjeni këtë punë, tha, edhe do të qojmë Hagën 20 metra në nivelin e ujtë, tha. Kështu që edhe kjo puna e Blinkeni që do të thirrte në Francë, kështu është muhabeti. Po, ajo që të bën përshtypje, te akuza ka një lloj formulimi, se, i cili nuk të lë mundësi të shmange, se për shumë, po ta bënte prokuroria shqiptare, do ishte si kulester, një 20 vrima ku ti mund të dilje, mund të shpëtoje. Këta e puthisin akuzën, po ta shofësh e kanë puthit edhe për tërë kokën, e kanë puthit për gjithë akuzën. Pra, duke dora amerikane. Qeshi sigur, të gjitha këto akuza ndërtohen në bashkëpunim me specialistët amerikanë të drejtësisë. Po. Do më thonë, është amerikanë aty, sepse i kanë dhënë, këto e i ka, do më thonë, se shi që po ndodhë, pikërish korupcioni ka sjellë në këtë luftë. E kuptoj që lufta sot në Palestinë është, e bën pikërish në një moment që i po bëjë një marveshje e Izraelit me Saud Arabia, dhe këtyne të amasit, liderve të amasit që i shëtisin fmit e këtyne, si fmit e këtyne tonëve në përbocë që i, nuk i intereson të kjo pakje, dhe bën këtë incident, dhe kush po e paguin, tash po e paguin 1400 vram në Izrael dhe Palestinë, se popullit thjesht është popull, nuk ka faj, po lufta i ka këto, çfarë bëjnë dhe ato? Jo, a i sot do të zhduk nga pakja dhe... Kjo dihet që Hamasit i interesonte se përndryshe shvlerësoj në qofse bëj paqja me Arabinë Saudite dhe me këto vendet. Po gjithsesi të kthehemi në Shqipëri. Mendon që meqense Berisha ka kërkuar më jepni dosjen. Edhe këta po ja japin dosjen e thonë që janë edhe 3 dosje të tjera në proces. Për familjen Berisha dhe për familjarët e Berishës. Unë mendoj që kjo është dorë amerikanëve. Sepse ata kanë një lloj procedure që në fillim të thonë hap... Hile, të kundërshtoj, nuk është dora amerikanëve, është dora amerikanëve për vendosjen e drejtësisë Shqipëri. E më mirë, se nuk kanë amerikanë në interese, nuk e logarisin Berishën farë. Se s'ka qatë bojë Berisha. Dakor, ta, ti e plotësove, e the më të plotë atë. Atëhere, në përgjithësi amerikanët kanë këtë skemë, të thonë shiko, vodhe qa vodhe, hap kraun, të shiko punën tate, mos rrim më në përkëm, si që bënë me Fatos Nanon, për shumë. Hap krauni, thane hapi kraun, Fatos i sumonin. Kur fillon e ju bënë ka shildëk pastaj, aty në zefet loja, edhe ata e kanë i natin e keq pastaj, dhe fillojnë të shpallin non grata, fillon sekuestrimi pasurive, pastaj të qojnë në burg, pastaj merën me kalamajt e tu, dhe me... A të bëm përshtyve kjo mungese njofjes e historisë nga Berisha që vazhdojnë thikëm ja, majme? Para ca ditës besoj e këtë i gjuhë lajmin, që edhe familje do dhe këtë
të Bosnjë-Hercegovinës u bë non grata. Po, e do diku. Dhe vajza vetë doli me një status dhe thamë bëhet nderë sepse Amerika është kështu. E njëta gjuhë që përdoret nga militantët e Berishës. Pra, mi po, problemi është që Shqipëria në këtë moment, ai që është shqiptar dhe që ka një dashuri ose një qëllim për shtetin e vetë për ta bërë sa më të mirë, i intereson që të vendoset drejtësia në Shqipëri. Dhe unë jam, nështë kanë qenë situatat tjera, ka qenë më herët, unë jam edhe kur them që në thënjishën, unë më them këtë, Nano letje të tërhek, po Nano e ka bërë korupcionin. Dhe ai që filloi pikërisht modelin e korupcionit që unë gretë në këtë shkallë të shi, është Nano, kur erdi 97. Pra, unë nuk jam për të falë, sepse këto hile nuk kanë marë për të rrgullu i qik jetën. Këto kanë vjedhur, grabitur, inkriminuar në mënyrë të përbindshme. Në përmit sa që janë bërë rrezik tashti, jo vetëm për Shqipërinë që e kanë gëroposë këtë gjenje që nuk është e vështirë sot vendosë shtetin e drejtës, po janë bërë rrezik edhe për rajonin. Sepse është një soj si ato të amasit, njerëzit që kanë pare të vjedhur, korupcion, krim, ata janë shumë të rrezikshëm për të mbrojtur krimin e tyre. Dhe krijojnë lloj-lloj gjurëllish për dalë jashtë asaj dëshkimit të shtetit të drejtë. Pra, ky është problemi. Pra, unë jam për një dëshkim pa mëshirëshëm, tyre nuk i ka ra fatkeqësi, zotëri. Këto kanë vjedhë me koshqencë dhe qëllim plotë. Për të pasurur dhe për të pasurur në mënyrë pa ligjshme, pa moralshme, se moral, fjala moral nuk duhet të thuhet fare këtyne, për të kriju pushtet, fuqi pushteti në përmjet oligarkive dhe për të sundu vëndit. Pik, a kupto për ikin shqiptarë për ditë më ile? Se pikër i Shqipëria është një vëndi bukur, Shqipëria është një vëndi mrekulli, me ujë, me lumej, me tokë, me detë, nuk ka një vënd që t'i kënë në një hapsirë kajtë vogël, të gjitha këto gjëra, duhet të thosh për shku në plazh, tu duhet të thosh në Florida 3 orë, 4 orë me avion. Për shku në dimër në plazh. Shqipëria e ka gjitha nga Saranda në Tropoj, në Valbon. Pra, përse kjo gjëndje, nuk kemi 30 vjetë, e di qka bërë Izraeli për 30 vjetë, isha në Izrael vjetë, po qa infrastrukture ka ndërtu më? Dhe kurse ne vetëm vjedhëm nuk kemi në gjenje në një apësirë 28.000 km katorë, nuk kemi akoma rrugë. Atere, Izraeli, sa për këshu shifra është, nuk është 28, është 22.000 km katorë. 22, po në thejmë, ne jemi 28. Nga cilët, po pra jo, ne jemi 28, jo, dakord, pra, ne jemi 28, ku jetojmë 2.700.000, Izraeli është 22.000, ku jetojnë 9.000.000 veta, nga cilët 65% dhe sipërfaqes është kretirë, por është eksportusi më i madhë i shumë produkte e bujësore. Që këtu kuptohet diferenca që a botë truni? Në universitetin e Jeruzalemit, e di që në shkruet, kur isha që nga e spekve që nga të cërona, një thënë i Einsteinit, ne nuk kemi asgjë, i vetëmi eksport që kemi trurin. Neve na mungon ka i herë, po këshu e kemi në Balkanasit. Ta mëllinë? Dhe më qesha se për në mungën në i herë, nga i herë, dhe ishte mirë. Kishe mbledh gjithë dufin e verës në duket. Ja, më s'kam dufin kështu flasë. Ku e shef dufin, që sa i qetë jo? Jo. Po flasë më po njëri. Oke, e kishe me pasion. I që një premen që ile që kam dufin kështu jam kështu flasë. Kam temperamentin. Oke, nuk do korigjohesh, hoqim dorë nga korigjimi jo. Po që do korigjohem, se do në ju ma unë jom kuj që jam mërbur do korigjohem për juve. Po më pranut, që si jam mirë, po së pranut, nuk kam nevoj për njëri. Oke, më mos u korigjo, pra, po ta mëllu me misionin, apo jo? Po. Rofsh, falemderit që ishe sot me mua. Falemderit. Natën. Falemderit edhe juve që më ndoqët, natën e mirë.